Gjetja e mundësive për depozitimin dhe vetë ngrumbullimin e mbetjeve në bashkim pustec, si pas kryebashkiakut Pali Kolevski, mbetet një nga sfidat kryesore. Si pas ti, në bashkëpunim me rezervën ndërkufitare të biosferës pres, po shikohet mundësia për mbyllin e njërës pik të vetë ngrumbullimit, qka do të bënde pastrimin e plot të 4 fshatrave si Kalamas, Gorize Madhe dhe Evogl dhe Golomboç. Aktualisht, është duke u krijuar një plan për këtë. Me projektin e rezervës biosferës pres, për kemi bërë një marveshje, le të themi marveshje e cila ata janë duke planifikuar ngritjen e dy vende pozitimeve të njërit, nga dy vende pozitime të njërit vende pozitim, i cili të qoje direkt në randë finë e maliqit. Kjo besoj se është një hap shumë i rëndësishëm për bashkinë pustezës, në pastrimin përfundimtar të gjitha mbetjeve në bashkinë. Pra, pjesa ndej, në që të quaj nga Bigla, katër fshatat që përfshin katër fshatat Kalamas, Gorice Vogël, Gorice Madhe dhe Golomboç, do pastrohet përfundimisht. Ne gjithashtu planifikojmë edhe mbylljen e vendit depozitimit të fundit. Këtë do ta bëjmë konkretisht, jemi duke punuar, por për momentin nuk kemi një plan të detajuar, edhe kjo do realizohet qoftë me donator, qoftë edhe me në fund të fundit edhe me buxhetin e bashkisë. Gjithashtu, së shpeti pritet marrja e një mjeti transporti për largimin e mbetjeve drejt landfillit të Maliqit, ku dhe kjo bashki është aksionere. Ne jemi duke biseduar dhe kemi dhënë një zgjidhje për marrjen e një kamioni teknologjik nga landfillit të Maliqit, sepse bashkia pushtetës është aksionere aty se gjithë bashkitë e qarkut të Korçës, e cila nuk ka përfituar makinë teknologjike ose vend transferimi. Dhe është parë si më e leverdishme marrja e një kamioni teknologjik për transportin e mbetjeve direkt në landfillin e Maliqit. Ne kemi dhënë angazhimin ton, kemi ndarë dhe buxhetin nga buxheti i bashkisë për të mbuluar transportin dhe pagesën e fis ose të kuotës për këto mbetjet. Kolevski shpreh se jo rallëherë janë bërë dhe fushata sensibilizuese me qytetarët për grumbullimin e mbeturinave për të mbajtur sa më pastër ambientin.